e verdhë për losartan, që do thotë të merret me shumë kujdes dhe në mbikëqyrje është rasti. Apo me që kanë natyrë dhe pasojat e njëjta janë rastet kur vuani nga insuficienca kardiake, apo siç njihet ndryshe lodhja e zemrës, kur vuani nga problemet të valvulat e zemrës, kur vuani nga sëmundjet e enëve koronare. Një zemër e diagnostikuar si e lodhur apo insuficiente, një zemër që ka probleme me valvulat e saj, një zemër që vuan nga sëmundjet e enëve koronare, nuk mund të sigurojë një furnizim të mirë me gjak të vetes në radhë të parë dhe të organeve larg saj si veshkat dhe truri. Nëse vuani me një nga këto diagnoza dhe filloni një mjekim për tension të rritur me losartan, respektoni me përpikmëri dozën që mjeku juaj ka përshkruar. Kjo pasi, ai me dhënien e losartan së pari synon të mjekojë tensionin e rritur të gjakut, por nga ana tjetër, ai bën kujdes që të shmang rënjen e theksuar të tensionit. Rënje e theksuar tensioni do të thotë baras ose poshtë 90/60, tension i cili mund të bëjë shkak për dëmtimin e veshkave ose të muskulit të zemrës. Për këtë, mjekimi fillohet me doza të vogla dhe në rast nevoje mund të rritet gradualisht. Ndaj, respektoni dozën, matni tensionin dhe konsultoni vlerat me mjekun dhe ose farmacistin tuaj. Ishte një informacion i shkurtër apo si quhet ndryshe shorts. Për të marrë informacion më tepër rreth barit losartan, hyni në Google apo në YouTube dhe kërkoni semafori i barnave apo e kuqe për losartan, apo e verdhë për losartan, apo jeshile për losartan, ku fjalët shkruhen bashkë dhe pa ndarje dhe ju kështu do të hyni në kanalin semafori i barnave. Një kanal dedikuar edukimit mjekësor për barnat dhe do të merrni gjithë informacionin që nevojitet për këtë bar dhe për barnat e tjera. Faleminderit.